22-27, 2 ende është pak i papërtypshëm rezultati për një pjesë të madhe të publikut, edhe pse do duhet që një pjesë të madhe e publikut në fakt ishte nëpër rrugë duke festuar këtë fitore publicitare, plebiscitare, nëse doni. Megjithatë nuk po shohim të tillë ngazëllim, megjithatë vazhdojmë me mesazhet që kanë mbërritur ndërkohë. Përpiqem të respektoj ato sipas orarit, kemi thënë me qindra herë se pa qeveri teknike nuk ka zgjedhje. Mirëmëngjes Flavia, ata të Samidit duhet ta bojkotojnë, mos vin fare. Vjedhje. Populli vuan për bukë, diktatori thotë populli më dha mandatin e 4. Mund të ketë edhe një konotacion. Mirëmëngjes Flavia, tani kam vetëm të këndohet kënga Parti Enver, jemi gati kur të herë. Mirëmëngjes Flavia, unë them kur bëhet një manipulim kaq ashqyqar, imagjinoj qytetarin në zyrat e shtetit, hajde ta gjej drejtësinë, natën e mirë. Edhe 4 rezolutat na kanë vlet boll pak. E ka PD-ja, nuk do të kapet për fije bari. Në Vlorë, pasi përfundoi me sukses fushata e Korre Shirjes, lëmin e parë ja dham PS-s edhe mbetjet PD-s. Festua me këngë Lapçe e Kukurec të gjithë patronazhistët. Dakord, Flavit kam shkruar shumë mesazhe edhe në pranë Topallit. Duhet të ruhet vota me çdo mënyrë. Tani është e kot, PD duhet të angazhonte të madhe të vogël të qëndronte pull poste patronazhistëve. Megjithatë ata e gjetën një rrugë tjetër. Problemi këtyre zgjedhjeve, thotë një tjetër, është Ilirian Celibashi. Duhet filluar shkatrimi i KQZ-s me një patronazhist të keq. Okej. Mirëmëngjes, shumë ishte bërë qefi atij Gjelit Peqinit që den çdo studio Trilindjes dhe kërnohet se PD humbi se nuk ishte ai deputet. Mbetet për të parë efekti elektoral, duhet thënë nga njëra anë që në Elbasan kishte një paralajmërim që do të përqendrojë mirë pushtetit. Vazhdojmë me telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flavio. Më thuaj, zonjë. Dëgjoj, para se të filloj që të them për këto zgjedhjet, do të bëj një parantezë, po do ta bëj me vargje. Do më lejosh? Po i shkrepe më të ç'thua. Ne po lejojmë mandatin e 4, s'po të lejojmë ty me poezi. Me 230 komunista lule, api Shqipëria historinë e kuqe. Lart me lart o shoke, flamujt e kongresit, betejë fitore për para na presi. Më jam shumë e revoltuar, jam shumë emocionuar, jam shumë e smurë, qartë të them. E di kush jam? Jam ajo zonja që të takova te mitingu Përmbyllës. Po. Që nuk më lejuan ata, po ti u ngrite dhe bravo më respektove, se të kam jashtë mase në... Me knajsi, zonjë, me knajsi. Je yll. Unë jam ajo zonja që kam vuajtur nga sistemi, sa nuk kam jam e persekutuar deri në palce. Jam pjesëtare e kryengritjes së Zhapokikës, që më kanë ikur të gjithë pjesëtarët e familjes nga torturet e këtyre, e etërve të këtyre, qartë të them. Komunistët i kam përpara shtëpisë, më ndajnë sinorët, që këtu e kam unë, që këtu e ke ti, më thuan që do të vrasim, do të bëjmë. Po qa bëhet në këtë Shqipëri, o Flavio, i kanë dërguar të gjithë njerëzit, jashtë shtetit, fëmijët më saktë, i kanë dërguar të gjithë dhe këtu kanë betur gjithë këta, dhe kërkojnë të na bëjnë presion si që bën të zgjedhjet. O Flavio, jam shumë e indinjuar, jam shumë e mërzitur, sinqerisht ta them, nuk di çfarë të them me këta komunistët, që këta nuk harruan këta komunistë, që lashin një javë, e të tjera. Kanë zbritur nga malet, kanë ardhur këtu në qytet, edhe tani duket vetja kush e di dhe po na shtypin. Këta janë etrit, këta janë bit e etërve të tyre. O Flavio, më fal për shqetësimin, na ka ardhur, çfarë të them po të flas me zhargon, më ka erdhur. Na kanë punuar qindin, kur të them. E dukshme është. Faleminderit zonjë për telefonatën tuaj dhe për talentin e të kënduar. Mirëmëngjes Flavia, do më ja tregu se kanë ble vota në qytetin e Rrëshenit. Ti jap me emra. 1. Aleksander D, drejtori i Shëndetit Publik me djalin e tij AD. 2. Reonal K, drejtori i Arsimit. 3. Gjon P, nën drejtori i Gjimnazit Rrëshen dhe 4. Genti G, mësues fizikulture. Këta janë patronazhistët më të rrezikshëm që kanë blerë votat në Rrëshen. Dhe sigurisht do e përcjell këtë mesazh. Përshëndetje Flavio, fitoria e Ramës u arrit nëpërmjet fermës së femrave drejtuar nga vetë ai. Litari që të rroqi bustin e verit do të rreqë shumë shpejt
edhe edhin me këto që po i bën popullit të varfër. Dakord, mirëmëngjes Flavio. Qershia mbi tort e zgjedhjeve ishin 2 vota më shumë se votuesit në burgun e Durrësit. Absolutisht brillante ishte ajo, absolutisht brillante. 2 vota më shumë se ç'duhet në kutinë e Durrësit, ishte barcalet.